programit. Të përparimit jo, për shkak se nuk jam të e di çka ka program së në zet. Se po thot, e kam ato paraprakin. Okej. Po, Po thua se po lodh program me shkrua? Muj me të patu. Okej, hajde. Shiko, para, unë mendoj, fillimisht duhet ta precizojmë një gjë. Debatit po hik Përparim Rama. Mas pari theksin duhet ta vëmë këto. Nuk është të hik as dikush tjetër për tyne. Po, vërtet është. A? Që ashtu thamë, na. Po. Jo, është janë ti kandidat, jemi të fol pak shkep, le ta precizojmë problemin, me pastaj e shohim se ku qëndron. Unë i kam disa indikator të mit, të shkrimeve të mia, sepse Përparim Rama është të ik debatit. Dhe kjo është në favor të, unë ndryshe prej lavdimit, mendoj që është në favor të Përparimit të të ik dhe jo në disfavor, sepse nëse ballafaqohet me zotin Çeku dhe Ismaili dhe Besën, Përparimi gjatë gjithë kohës ka më mbrojt. Gjatë gjithë kohës ka më ataku për dy arsye. E para, sepse ka abuzu me pushtetin, dhe këta them një gazetar do ta marrë guximin me ku ta thot këtë, sepse unë i kam rreth 150 shkrime për këtë. Ka abuzu me pushtetin e para. E dyta, nuk i ka përmbush premtimet, bre. Edhe në këtë kuptim, pse ai duhet mu përball me çka ka me debatu me kandidat. Ai gjatë gjithë kohës do të mbrohet. Ka më ataku gjatë gjithë kohës. Dhe në këtë kuptim, nëse të kishim pa një debat prej tre personave, ndoshta aty më i djeg më kish pa Rana Ismaili, sepse debati do të orientohet te zoti Çeku, te ato akuzat që janë kundër akuzat, po zoti Çeku, unë kam raportu dhe shkon me dokumente të cilat e demantojnë Përparim të paktën në dy projekte që janë. Që është Bushin edhe Agim Ramadani. Po. Në dyjat, po thu, me letra Hajrulla Çeku ka drejt. Hajrulla Çeku, Ministria e Kulturës. Nuk ka drejt vetëm në një plan, sepse nuk ka vendos komunikime qytetare, institucionale, para se gjithash, që të komunikoj me zotin Rama. E ka ndërprej, ka mujtë më komuniku pak më ndryshe. Okej. Kjo është. Unë mendoj që është në favor të zotit Rama. Që dyja janë projekte në vlerë bashkë 30 miliona, është ashtu diçka? Plus minus? Ma pak, diçka, po. 24? Që aty dikon, po. 24 milion janë. Cilat nuk i ka në buxhet komuna, nuk i ka. Janë kontraktu me në hava. Po. A i thoj kjo, po 5.